Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot I qëndrueshëm me kthjellime dhe orë me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 19 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond në drejtimin jugor. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vjojnë, Mitrovicë 9 deri në 18 gradë Celsius, Podujevë 6 deri në 18 gradë, Skënderaj 6 deri në 17 gradë Celsius, Pej 11 deri në 18 gradë, Prishtinë 7 deri në 19 gradë Celsius, Gjakov 8 deri në 18 gradë, Malishev 9 deri në 18 gradë, Gjilan 6 deri në 19 gradë Celsius, Ferizaj 8 deri në 18 gradë, Kaçanik 8 deri në 18 gradë Celsius, Suharek 9 deri në 19 gradë, Prizren 9 deri në 17 gradë Celsius.